Gjatë sa jave lajmi që zuri më shumë vend në media ishte e që bashkim e Evropian tani më kishtet caktuar disa masa ndaj Kosovës. Kjo në gjalli reagime nga të gjitha palët, fillimish kreministri Kurti i quajt i si të bat drejta. Opozita kritikoj qeverin dhe një pjesë e shoqëri sa anoj nga qeveria dhe pjesa tjetër nga opozita. Njësi mardhoneve ndërkomtare, Shqipërin Pulla dhe analisti politik Arbënor Sadiku kam lërsime të ndryshme për këtë situat. Tashmë është konfirmuar se bashkim Evropian ka vendosur masa kondër Kosovës, ashtu edhe si qishtë e Këto masa vinë për shkak të mos dëgjueshmërisë e kërëministrit Kosovës Albin Kurti sa u përket veprimeve në veri të vendit. Në konfirmimin e bëjes, tuaj se është pezulluar për kosisht punën në organet punuese në kuadrë të marveshjes për stabilizim asocim, gjithashtu Kosova nuk do të fëthot në takimet të nivelit të lartë dhe vizita dy palë që do të pezullohen. Ndërko takimet që zdo të pezullohesh në ishën ato në kuadrë të dialogut Kosovë-Serbi të letësuar nga bashkim evropian. Partit opozitare raguan me njëherë duke fajsuar kërëministrin Kurti për situatën e kryuar. Tre dit pas ju konfirmuan këto masa më kadr korrik, erdi edhe reagimi nga kreju i ekzekutivit Albin Kurti, i cili që ajdi këto masat pa drejta duke thonë se Kosova, vetëm është duke zbatuar ligjin ashtu si gje parashe ku shtetuta e vendit. Njo si mardhoneve ndërkomtare Shqiprin Pura në intervjis për portalin Duka Gjini, ka thonë se për qytetarët dhe Kosovën politike, masat dhe bëjes nuk ishin të mirësa ardhura, e si pas ti nuk janë as të qëndrueshme në kuptimin arsyshmërisë të tyre. Me gjitha të, të nuk janë astrisi, sepse edhe vendet e tjera në rajon kanë marë masa nga bashkim Evropian më parë, ka thënë pula. Nga bashkim Evropian kanë thënë se këto masa janë të përkoshme, rrëth kësaj pula, thosë e zyrtarë të bëjes, janë të vedishëm se ato janë të pat drejta dhe të parësyshme. Pula ka shtuar se në përgjithsi është duke u punuar me apa të jetë nga dalsuar për inkuadrim të vendeve të Balkanit për në bëje, duke gujtuar se në vitin 2003 në samitin e Selanikut, Balkanit për i është konfirmuar perspektiva evropiane nga bëjeja. Kjo si pas ti të munges vullneti për zgjerim dhe inkuadrim të vendeve të Balkanit në bashkimin evropian. Dhe nëse situata në veri të vendit vazhdon të jetë e njëjt në njësi mardhonive ndërkomtare Shqiprin Pula, ka theksuar se mardhonit Kosovë Shëba nuk do të lëndohen nga askush dhe se rreth kësaj qështje nuk ka as një arsye për të shqetsuar. Ndërsa analisti politik Armër Sadiku në një intervjist për portalin Dukaj Gjini lidur me këtë tem, kanë thënë se këto masa e domtojnë Kosovë në mas të konsiderueshme dhe si ti Këto masa bazohë në vendimet destruktive dheri në shkallën e marëzis të i qeverisë Kosovës ndaj i përëndimi të dhe e nga kurti. A ka thënë se situata aktuale në verit të vendit në vazhdo në raporteve Shëba a Kosovë do të ndikoj në nivel përgjësimi. E shonjë një nivel përgjësimi dhe konsiderojë se Amerikanët gjatë muajve në vazhdim, kurti do t'ja bëjnë jetën të vështirë ka shtuara i. Sa diku se nga këto masa Kosova do të izolot nërkomtarish dhe fajnja hodhi kryeministrit kurti dhe lëvizes vedë Po ashtu a i nuk u kursujas për ndërkomtarë duke theksuar se këto masa kam pasuar edhe nga dështimi i bëjez dhe i shëbaz dhe emisarve tyre duke theksuar se gjende aktuale e bisedimeve në mes të Kosovës dhe Serbis u ka dal nga duart kryet diplomatit të Evropian Joseph Borrell dhe sekretarit Amerikan të shtetit Anthony Blinken.